të rren, duke shpërndarë fletushkat e keqja ka një emër? Po. Pse ky lloj slogani i përdorur nga ju? Po besoj që është më i vërtetë. Jemi në një të keqje shumë të madhe, të cilën pjesa më e madhe e analistëve, gazetarëve, diplomatëve nuk i vënë dot emër. Ne i kemi vënë emrin. I kemi vënë emrin e asaj që vuajnë çdo ditë pensionistët, studentët, punëtorët, shqiptari i mesëm, dyqanxhiu, avokati, ekonomisti, kontabilisti, cili do që tenton të jetojë me djersë. Në këtë vend ku e vetmja degë e ekonomisë që lulëzon është ajo e pastrimit parave të drogës dhe e krijimit të ndërtimit të kullave, të cilat siç tashmë është statistikë e njohur publikisht, nuk arrin dot kushti blej, me çfarë marr amendë në një vend ku 47% e fëmijëve nuk arrin dot të ushqehen me tre avakte. Kështu që mendoj që jemi në një të keqje të madhe. Me datën 7 tetor, në orën 18, i kemi bërë thirrje të gjithë shqiptarëve, atyre që jetojnë me djers, atyre që e vuajnë këtë padrejtësi, të dalin dhe t'i dhënë emër së keqes. Të vendosni emër të keqes. Në cilën zonë jeni, si jeni shpërndarë, si jeni organizuar, nëse mund na jepni ndoshta edhe një pasqyrë se si është organizuar puna Partisë Demokratike për protestën e ditës së nesërme dhe a është do jetë vetëm pra qytetar të kryeqytetit apo jeni shpërndarë në gjithë Shqipërinë për një protestë kombëtare masive? Është protestë kombëtare, të gjithë deputetët dhe drejtuesit e Partisë Demokratike janë shpërndar në gjithë territorin e vendit, sigurisht me një intensitet pak më të lartë në Tiranë, duke qenë se ka më shumë banor dhe sigurisht ka më shumë volum pune.